tekstilit shoqëror, mirë po ne besoj që lëvizja vendosje ka potencial të fitojë dyat pa balotazh. Jo, jo, me merë se po është i mojtë shënime goti sa unë. Këtë optimizm nuk e ka asë Zoti Kurti, lideri i lëvizjes vetëvendosje. Po, si, pse nuk është dajnë studio. Po, do më thonë 70% komunave të Kosovës i nxorri fituse nga lëvizja vetëvendosje, besoj se nuk e beson kërkush. Ndoshta, kjo do të nga befasoj, po mbetet mu po të honën. Unë mendoj se për dallim nga deputeti Muja, unë mendoj se të dilën ka gjallë që lëvizja vetëvendosje mos të shkoj me asnjë komunë fituar. Unë nuk bashkë sondazheve që i kena po, besoj që në Prishtinë do të ketë balotazh, ndonë se diferenca me kandidatin e dytë është shumë e madhe, do më thonë, një diferencë shumë e madhe, me gjitha do të ketë balotazh. Balotazh do të ketë edhe në Prizrenë, ku komunë kjo që udhëhiqet vetëvendosja, po ashtu edhe në Mitrovicë. Në komuna tjera, personalisht nuk është që kom po deri tash ndo një sondaj që është bo që lëvizja vetëvendosja dhe Lepara. Përmendi këtu rastin e Lipjanit, Ferizojt, Pejës, gjitha sondajet që jënë bo nga organizata ndryshme, i kom po se jënë subjekte tjera politike. Pastaj në garën e balotazhit, atëherë mund të edhe të ndryshojnë e sobës në disa komuna ku vetëvendosja është me një diferencë shumë të madhe edhe mund të fitojë. Mirë po, këtë dile rrezikon me shku pa asnjë komunë të fituar. Po shkojmë në fokus.